Tregom qysh e prit e lajmin, kur të tharë Venita, Fero, jemi në pritje të një bebi, qysh reagove, qysh e prit e këtë lajmë? Bish pak të menona. Hajde, kujtoj atë moment, emocionet që i ke pas në ato qaste. Njerë më ka dok, aden, njerë më ka dok, spedis, më ka dok për një me, aden, qysh. Aden, po, me kalimin e kohës, aden, ju kontrola, jo sene, jo vene, aden, qysh. Po, spedi me ta tregu sakt, shtu sas, vetës po më kujtohet sakt, sakt, shtu, po... Me gjitha të kemi kuptu që je entuziasmu shumë edhe ke qenë shumë i lumtur për këtë fakt. Qysh është gjendja shëndetësore e Arbenitës? Qysh është duke e kalu shtatzënin? Shumë i jenë. Apo do me po? Po du me po, sigurisht që po du me po. Nëse shumë tarë. Përshëndetje oj bukuroshe! Qysh je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Mirë, shumë faleminderit. Tregom qysh e ke gjendjen shëndetësore dhe qysh po e kalon këtë proces? Mirë, shumë. Fillim si çdo shtatzënë kam pas pak komplikime me diellje, me sene. Kam u pak peshë. Po, në trimesterin e tretë, gjithçka tash në rregull, është dhe shpepres mi dita ditës. E pyta edhe Ferën dhe po të pyes edhe ty, sa je emocionume për faktin që po bëhesh nën? Besoj ndjej shumë e veçantë. Po, është një ndjenjë shumë e veçantë, po përdu me pasat momentin kur t'lindi edhe me pasën kra, se thujnë që ajo është një moment ti për i paharushëm diçka njekë. Po du me përjetu që atë momentin ashtë ta ma shumë, ta kisha shpjegu ndjenjën. Qysh po s'ilët Ferën shtatë zëni? Jo, pe pësë edhe pak Ferën.